Të lutem moj zonjë thoj, nuk kemi nevojë për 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 të bërë këngë e valle ne atje, si me si e bën ti. Ne kemi nevojë atje të vish tek mua në treg, siç vjen kur merr votat me 200 ushtarë mbrapa, hajde edhe tek mua për hallin që kam unë. Zotri, pse do të heq unë do të heq vëlla se ti nuk e meriton të rish këtu. Po, unë ku do vete? Më përcakto vendin, e të di unë çfarë të bëj. Normale, se janë para të hedhura, gjynah e madh. Çka ka çka ka propozuar bashkia? Pa më thua një moti çka ka propozuar? Kë, kë më një më thoj moti. Ku? Ku e di ti gjë? Po kush është pra më thoj mua? Të lutem të artjo, të të do flasim të kuptojmë bashkë të dy. Shko, unë do të flas edhe me kokë edhe me këmbë, se këmba më mban kokën mua. Të lutem që tjerë. Më më thoj mua ti ça ça ka përcaktuar bashkia për mua. Ku? Pa më thoj një. Më më ka thënë mua në Jalli, thot ajo, po po Jallia, po atë të vemi bashkë në Jallinë ta shkaktojmë. Ça ka te Jallia? Ka bëna një godinë të bukur te Jallia? Të mbuluar aty këtu? Hajde mo. Po të ma më shkruan te Jallia dhe atje më shumë nuk vete dot asnjë njeri se do makinë të vijë atje. Po gjynah e madhe. Po për.